e mora vajzën e kisha me vete kur vajta, fillova punë në një fabrik të vogël që qepnin rroba. Edhe Djeja apo mësove aty? Jo, për të qepur, jo. Unë prisja penjët, ku mungonte në një kom që kthejnja. Edhe i kishte ikur pak pampersi lirës shtrëmpër edhe bëri qiqin. Unë s'dinja greqisht, e kuptova që u sartua ajo pronarja. Kam një anë shumë delikate, po nuk e tregoj. E kaloj me një buzëqeshje dhe e mora vajzën pastaj e solla në Tiranë, tek mami, ajo që edhe arsyeja. Thash të paguaj një grua këtu, është gjuna. Familja ime ka nevojë. Edhe unë isha shumë rahat, edhe ju ndihmoja se ti ke detyrime për gjithë familjen. Se ne jemi patriarkal, tani kam filluar që janë bërë selektiki të tërë. Edhe unë kënaqesha që isha me një fjalë e fuqishme në thonjza në familje, që mos i mungonte asgjë. Asgjë, edhe nuk i ka munguar asgjë. Për këtë, rroft të Greqia për mua.